Shohim tashmë kreun e Partisë Republikane i cili ndodhet në ambientet jashtë, i cili pritet pra të merret në pyetje nga prokurorët e SPAK, është i shoqëruar nga avokatët e tij, avokati Vishaj. Teksa tashmë për pak çaste do të bëri edhe brenda ambienteve të strukturës së posaçme. SPAK aty ku do jap hetime dhe dëshmit e ti lidur me hetimin e çështjes Gërdecit, pra tragedia cila u mori jetën 26 personave në vitin 2008. Në ato ko, Fatmir Mediu pra ka qenë minister i mbrojtjes. Mirë, futet brenda prokurorisë posaçme antikorupcion tashmë kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu,